në rrugë të vazhdueshme, ka demoluar institucionet e Kosovës. Kulmi ka qenë goditja me zoll nëse zgaboj gushti i 2016-s. Sigur të 16, po gushtin Svedia Akorriku, po gushti më shumë. Tani, janë arrestuar 6 aktivistë. Rastin fund doli që këta janë pafajshëm. Qaj procesi, për mendimin tem, i goditjes me zoll, ku hala nuk e kemi një përgjigje kush e ka bënë, se dim, zyrtarisht s'ka fajtor, për mendimin tem implikon gjithçka, edhe hesh gjithçka. Unë e besoj për shembull, ish kryetari tem Natan Molliçaj, që thot, unë e kom qeshë ndjeshme se e kom pas shok. Edhe nuk kom qef me fol për atë rast. Në rregull, problemin e kom pastaj me këta tjerë që janë pushtet, se këta atko e kanë akuzuar, domethënë, imagjinoni, shteti akuzohet për terrorizëm, Vetëvendosja akuzohet më rënd se shteti për burgim e për pengmarrje të aktivistëve pafajshëm. Pa procesin në fund, shteti doli që nuk ka bon, nuk pat prova, nuk u gjet prova, dolën pafajshëm njerëz, a keni qartë. A ka muri hap në e rasti, por një mes e di, pra jemi të folë për një situatë, ku Vetëvendosja ka qenë prakt një lufte civile, do aktivistë kanë ranë burg të i besu për një me. E këtu me nërë Kleçka që heshtin këta, sepse ka pas një plan ma se sa goditja me zoll besoj. Pra do thot, këtu mund të ketë diçka më të madhe sa goditja me zoll, dhe andaj nuk flitet atë shumë, dhe andaj nuk është bërë më shumë edhe nga vetë lëvizja Vetëvendosje kur erdhi në qeveri? Nuk o bo, jo, Vetëvendosja e para punës, menoj që posë, aty implikohen shumë zyrtarë nëse del këtë skenari i VVS i 2015, 16, 17. E para kjo, e dyta, na kemi thonë dhe kemi diskutuar bashkë gongje, nuk mundët me zbartë rastin e Asrit Deharit dhe Vetëvendosja. Pse? Sepse është një figurë e cila ka përfunduar në mënyrë tragjike, një djalë i ri me jetën përpara, 25 vjet i ka pasur se 6 kur ka vdekur, me ambicie për jetë, për më bëni mjek i suksesshëm. Unë se kum njoh personalisht tash, e kum njoh kur jemi kon student, ky e kon në SKV, unë në paqe studentore atko. Kemi pas shumë pak kontakte si organizata studentore, se kum njoh, për njerëz tjerë që i kanë njohur. Mes tyre edhe kryetari i Molliçaj, thonë që ka qenë student i mrekullueshëm. Tash një djalë i ri e ka humbur jetën. Tash çka ka ndodhur? Momentin e vdekjes ka ndodhur një iniciativë për me kapitalizu këtë vdekje. Ne kemi bërë bashkë këtë emision. Nuk e kanë zbardh. Jo se ju duhet me përdor, po që disa... Po pra, ton kohën, pas vdekjes tij, kemi pas protesta, kemi pas diskurs, që ne u ka vrarë një aktivist në burg. Kjo është për ndjekje politike ndaj Vetëvendosjes nga ish pushtetet. Ndjekje për ndjekje ka marrë formën një vrasje në burg që është Asrit Dehari. Pra, Vetëvendosja vazhdimisht e ka akuzuar shtetin që ne keni vrarë aktivistin, pa dal as një verdikt gjykate. Kemi pas edhe ekspertizat e Institutit Zviceran. Këta vazhdojnë me temën e njetë. Pse nuk e zbardhin? Sepse i do të për vota. Qyre rasti më interesant? Erdhën pushtet? A erdhën? 2022 gongje. Ishte premtimi kësaj qeverie që do të zbardhin? Ka qenë premtim, po ne nuk lëshem pe pa e zbardh drejtësin, pa e vunë vend drejtësin për Asrit Deharit. Si do të bëhet kjo çështje? Një ministre serioze, që është Alulena Haxhiu. Bëj nëse nuk po e bën lëvizja Vetëvendosja? Se kemi edhe familjarët e Asrit Deharit që nuk kanë bërë diçka në këtë drejtim? Familjarët, për fat keq, unë e kum pa, kem gartë mirë, që edhe Xhemile Dehari shpeshherë akuzon lehtë Vetëvendosjen që nuk u bëni kur gjë për rastin. Çfarë ka ndodhur? Unë ku jam bindon që e kam përdorur prej ditës kur ka vdek, s'kum pas dilema se u pa këtë diskurs Albin Kurtit. Pa asnjë provë, domethënë, del 5 ditë mos i ka vdek ose 3, s'e di saktë, në interaktivat kohë të Xhemal Rexha, thotë na kanë vrarë Asritin në burg. Ndërkohë Vetëvendosja ishin marrësh përpara, me thonë, me kërkuar veç drejtësi për Asritin, me lyp përgjegjësi për shtetit pse ka vdek një aktivist në burg. Vrasje vetë vrasje, le ta vendosin organet e duhura. Ky ka thonë vetë vrasje. Se e vendosin si vrasje pastaj? Me përdor, pra, me paraqit sikur Vetëvendosja një organizat e përndjekun e përsekutume. Ku s'kum pas dilema unë që Vetëvendosja ka me shfrytzuar këto, edhe nuk e don drejtësi për Asritin, është 2018 kur vjen Ramushi kryeministër. Ramush Haradinaj i thot, hecni ku doni zgjidhni institutin më të besueshëm të botës. Pi marrin këtë provat, pe bëjmë një super ekspertizë të kretë rastin, prej ditës parë, dhe sot, që ta zbardhim rastin. Këta refuzojnë. Pse mendojnë që kanë refuzuar? Sepse me dal, e kuptoj gëndje ku do me dal, me dal, rezultati, qysh, ka kallëzuar ma vonë Instituti Zviceran, edhe me 2 rezultate, ty të bjen fluska sa ty del që ky person e ka vrarë vetën. Pse s'ka prokuror, zot,
me kallëzue, kjo ma bet tjetër, me mshel këtë rast. Pra vetëvendosja vazhdimisht ka provu me qitë